Yo, what up? Jeni me emisionin Myt Ma Bitin, emisionin e suksesit. Sot do dita kur ka mundru theksi. Jemi këtu afër kufirit, ku do e kalojmë kufirin në puntatën e 10, do jemi në Tiranë. Të gjithë ju rapistat e Tiranës, mi vritni bita do lale, mi vritni bita. Puntata 10, Tirana. Yo, what up? Myt Ma Bitin ka në qytetin e Tiranës. Na janë aty thy ket kufit, ket, si ka muzika, si ka qytetet, si ka artistat, si ka ket. Po, para se mju më shku të videot e atëne që kanë me morë pjesë në emisionin tonë që i kanë qu, na po kena qef me knu një kongë që është e pa harrushme për neve dhe besoj për këtë gjeneratat edhe për juve. Ajo është Tirana. Shkojmë. Kjo është Tirana jonë, Tirana e kontradiktës, e luftës dhe paqes, sërsirës dhe dritës, mashtrimit të vërtetës, shpifjes interesit, e qefit dhe e stresit, ahengut e biznesit, aty ku kryetari i bërtet me megafon, gjithçka mund të ndodhi, jetojmë në Tiranë, njerëzia bën plazh aty ku thatë liçeni, ku provinciali thot, jam prej Alidemi, aty ku truk përdorin, jo vetëm gratë, po dhe pallatet, ku mjaft thot rinia po boll mos e na plaset. Yo, raperat punojnë çdo ditë vëllezin, po legjendat kur nuk vdesin. Rest in peace, Dr. Flori. Pra, jeni me emisionin Myt Ma Bitin, jena në qytetin e Tiranës, jena në lagjen Muslim Shyri, jena këto të në Gji, i cili ka më naj myt 2 bita, je. Gjia me neve, a mund është më na prezentu Gji për ata që nuk njojnë? Përshëndetje, emri im është DOZA, a.k.a. Doza, ose Doza MC, më thërni si doni. Je, Doza MC, këtu në qytetin e Tiranës, është nësi për neve ma në qytetin e Tiranës më naj myt bitat. Na jo kena pru bitat fresh Gji që shkibi myt ato bitat. S'bëhet fjalla, që na fillimi deri në fund kam e dje krejt. Sigurt. Je. A mund është gjithë më kalëzu, tash na pi Kosovës për shambull, a e një gën t'i repi në Kosovës, që më në më bo më naj bashkëpunim për shambull më naj artist Kosovës, a ki pas në bashkëpunim më naj sa? Pa tjetër që e ndjek gjithë skenën edhe në Kosovë, si edhe në Shqipëri, edhe kam bashkëpunu edhe me repera tjerë në Kosovë, si që është Bima për shembull, që shoutout Bima, edhe sinqerisht unë jam i hapur për të gjitha bashkëpunimet me çdo reper që domethënë përfaqëson atë që bën edhe është i përfshirë atë që bën edhe ka pasion muzikën, unë jam i hapur, jam njëri pozitiv edhe respekt për gjithë se kohët e fundit domethënë ka treguar që edhe në treg po edhe në underground ka një çelje të madhe të muzikës edhe njerëzit po fillojnë po integrojnë çik më shumë edhe kulturën e hip-hopit, jo vetëm atë që quajmë rap, po në përgjithësi edhe mënyrën si vishen, si flasin, gjitha këto gjërat bashkë, kështu që pse jo. Se masi që unë e kom vetë për ty, raperat e Kosovës njëshin dhe ma bëjshin ka shumë, unë e prita Gji, mos më traj që je maj vjetër masit i kokeri, që sa vjetë merresh me muzikë? Që 14 vjeç, e tash ti po i bëj që do bëhem 30 vjeç, bëj 16 vite që merrem me rap. Bro, kam gati 10 albume, albumin e 10 do e qes tani për ditëlindjen time. Çfarë them, kam dediku gjithë jetën time për muzikë, kam ndërtu jetën time rreth muzikës, jam i apasionuar komplet me kulturën e hip-hopit, me shkrimin e teksteve, metaforat, gjitha këto, domethënë përpiqem shumë që të krijoj craft, jo thjesht me bë diçka kalimtare, du të lej një gjurmë të fuqishme në historinë e hip-hopit shqiptar, pse jo. Ki për shembull atë ka përkrah dikush më të thirr për me bëna i bashkëpunim, më ta bëna i shera dikush për artistave si në Kosovë si në Shqipëri gjithka. Po, patjetër, shumë repera, domethënë siç thash përveç Bimos edhe këtu në Shqipëri kanë bërë bashkëpunime me shumë artistë edhe të vjetër dhe të rinj, siç janë grupi To Die For, që kanë bashkëpunuar me ta, me Gjibani, me Trupakun, Gjiapin, Arroganti, gjithë çunat që merren domethënë me atë që ne quajmë underground, por që është domethënë liricizmi e këto gjona, gjithë çunat më kanë përkrah dhe kur erdha në Tiranë, se më kam jetuar 17 në Greqi, më dhanë atë ngrohtësinë që të vija të afrohesha, e ke parasysh kena bërë bashkëpunime, kena bërë koncerte këtu në Tiranë, jena si një familje si të thuash, domethënë njihena me njëri tjetrin edhe është super, domethënë ndjesi më e papar nuk ka, se kur isha në Greqi, që isha akoma i panjohur, ndëroja, thoja, po sikur me shku në Tiranë,
me bo bashkëpunime me çuna që I kam dëgju ose me çuna që janë tashti aty aktuale. Kur erdha këtu dhe ndodhi ishte blessing, a kupton, edhe jam super I lumtur për këtë fat. Po, Gji, unë ti komuniku ty disa kongë I ki tekstet ma shumë për, në fakt I ki ketë për tema sociale. Qka të nëzit ty më shumë për qëto tema? Për shambull se që shë di më tranë më shumë për tjera tema, rrallë pak për të shë repera që kënojnë për qësi tema. Qka të motivon ty më... Them vërtetën vëlla, unë jam njeri që lexoj shumë, më pëlqen të studioj lloj-lloj tema, si për shembull histori, edhe mitologjie, lloj-lloj tematika, shoh shumë dokumentare dhe jam I fiksuar me pjesën e, si thuaç, emancipimin edhe idealizmin e të gjitha këto me integru te vetja ime, kështu që më pëlqen që ndërmjet teksteve të mia të jap një mesazh në fund të ditës dhe jo thjesht me bë muzikë sa për me u argëtu. Jo se nuk e bëj dhe atë, se unë kam, domethënë po dëgjosh katalogun tim kam këngë në të gjitha tematikat si sociale, spiritualizëm, ado teori konspirative, Illuminati, ado dashuri, ado me çunat lagje ose to smoke. I përfshi të gjitha, më pëlqen të kemi një lloj, si të thuash, llojshmërie brenda në muzikën time, jo me ky bë vetëm këtë gjë, më kupton? Koktel, Shtash me qëtë bitet që ka më nalëshu, DJ drop that beat edhe Gjia ka më na myt koktel, pro. Yeah, baby, it's your boy DOZA, straight from Tirana City. Let's get it. Nga sot e tutje vetëm pus do lexoni, se do humbisni dëgjimin pasi këtë tekst të dëgjoni. Më besoni këtë shqimnane s'ma afrohet asnjoni, nuk kam nevojë për reklam, më para prin reputacioni. Tekstet e mia, fjalët e fundit e dikujt që ekzekutua, etja ime për hip hop pasi është ushua. Po dëgjon zërin e I reperi që asi është unë nështrua, unë dhe muzikën për jetësi, jena mi shethua. Pa asistenci masakroj këto bite me konsistencë, ti e trend unë influencë, veproj me intuit dhe inteligencë. Bi 15 vite eksperiencë, tash jam mjeshtëri këti arti me diplome dhe licencë. Sa do bite që të mushjeni, veç më shtohet oreksi, shkrimi vargjeve më jep adrenalin më shumë se seksi. God King Theorem Xerxi, MC më bojnë lirika dhe jo theksi. Kështu që thirrni policin, forca speciale dhe ushtrin, zjarr fiksen ambulancën, Interpolin, FBI-n. Ka ndodh një krim, një tragedi e trisht, sa po I vrava gjithë reperat me I gisht. Nuk më vjen keq për viktima se si audia semrat, këta bëjnë si të fort po I kanë duart më të buta se femrat. Ju në shtëpi bani taka, ju dallojna themrat, repera riciklusa, ju kanë mbaruar temat. Çado që them do jetë pak te keni degradu muzikën, jeni shitur për parat. Këto vazhdet lën sagat janë si krush në stomak. Doni me mvra, po se kini atë fat. Rini larg, psikologët më cilësuan psikopat, po mos të meresha me rep, do isha manjaku me sopat. What? Mos më dënë zoti as një dit, nëse këto s'jan vargjet më të forta që janë shujtur ndonjëherë në rep. Shqip. Pra. Që shë keni po edhe vetë, Gjia e ka myt bitin. DJ. Me qëtë has bitin tjetër. Let's go! DOZA. Yeah, let's get it, baby. Myt ma bitin. Yeah. Nuk ka ndales, I shkatroj këto bite non-stop. Ti do me mdal, mos u lodh kot, mua as universi nuk më ndal dot. Që kam kalu për me artu, si ke iden kam sakrifiku. Ti po t'ishe në vëndin tim që para 10 vitesh do ishe dorzu. True MC, real G, I go hard si perëndi. Pasi 100 vitesh do m'fusi në mitologji, it's true. Sto e besojnë që kam ekzistu, I kam këto vargje si shtizat ngulite në tru. Nuk kam besu dhe I kam befazu, s'më kanë nëndu veç më kam përforcu. Kam rezistu, a e ke iden sa pengesa I kam has të luftu, të punu, të kriju pa mas first class rap sot thirëm Herodot ose tot perëndie edituris ose Alistair Crowley mjeshtëri magjis. E kam një spicirus dhe fitova faqen time në librat e historis. Mos më kur dis bitch please, do instrumental që prek del masterpiece. Se ma do repera që nuk kanë tematik shumë sik, kam rima preshërisi me qenë automatik, do I fiksi split. E kam një taktik, do I hedh në ajo që të gjithë me dinamit, si hero epik në shto apshka këtoj aktivitet sismik. Ta I ka panik se nuk jon fin respekt për frik, janë egocentrik, negativa tipik, jam enigmatik me talent unik dhe krijoj muzik që t'incer në drit. Trurimi nga trum si kupi rubik, jam në simbios me repik, ta jam parazit. Wow, po thonë se Shqipëria s'ka rep, sa po I myta këto kurva tek shia. Muzikën time dëgjoj dhe Kosova dhe Maqedonia, po flet modestia, jo mendje masia, flet eksperienca, metodologjia. Nuk më sundon industria, as burokracia, gjithçka e arrita me forcat e mia. Gjithçka arrita me forcat e mia, that's what I'm talking about. Tirana City, myt ma bitin, jo myt ma po push.
Jeni këtu me emisionin Myt ma bitin, jena ardhur në qytetin e Tiranës, që që dini ju, na vim çdo qytet se cilë mahallë që keni talent. Na jena këtu në logjen e Muslimshyrit, follow me, Tirana City, ka me myt kejt bitat, kejt. Mendis kom prit ma në qëtë logja Muslimshyri. Oto na prit gjia, ora gji, si e, a e mirë, qaban, që shpëkallon, mirë se kjo ardhë në emisionin Myt ma bitin, o gjia, mund është me na u prezentu? Po, unë jam Sinkro, edhe ka 8 vite që bëj hip-hop, edhe ka, të më thonë, dëshira ma tepër me thonë, më ka bo që me nisë, se kam fillu me shkruajt që i vogël edhe kam provu që më futa dhe muzikës. Po, e që so vjetë mirë është me muzikë gjithë që 8 vite the, e për që shkruan ma kështu, ma ku inspirohesh, ku shkruan? Inspirimi vjen ma tepër edhe për i probleme sociale ose ka ardhur një farë kohë, kupton, po gjithmonë është gjendje emocionale, gjendje psikologjike, personale që kam. A mund është me na kallëzu gjithë tritë e Tiranës, tritë e mahallës, që s'po të mundoj me ke Tiranës, po tritë që tut mahallës Muslimshyri, qa bojnë, me qa mirë? Tritë shqiptar, në përgjithësi, kupton, kanë pak a shumë njëjtë mënyrë jetese dhe personalisht jam përfshi ma shumë të tepër dhe pjesa muzikës që më mujtë më fokusu të vetja personalisht, ma tepër se sa të qanodhë më hallë. A kanë bashkëpunim me reperat e Tiranës me zvete, a e përkrojnë në një tjetërin? E përkrojnë. Momentalisht që po flasim, do më thonë, kam edhe disa shokë që bojnë muzikë, edhe kena fillu jena bashku një grup, jena disa quna bashkë me Shinin, Dagram, Fat, Danin. Ku jena ata gjithë? Fix në këtë lagje. Po ku jena, ata me myt bitat? Këto e kena studio, edhe këto dona me punu. Edhe kena ide të ngjashme, kupton, dhe kjo gjona ka bërë që mu bashku bashkë, me mujtë me pështjellu ato ide që kena dhe me pru projekte që janë pak ma kualitative se ato që kena përgjithësi. Po, a kemi myt gjithë 2 bita? Ka me myt gjithë. 2 bitat? 2 bita. Yo, DJ, prrra! Shona bitin me myt. Yeah. Po mysin bita. Munica e përshojnira është një varte për i thjesht, vjen si smuni terminale për ata që s'din me hesht, unë visi hesht ju fut në zemër shtimi rasi gjithën vjesht, konton bojnë si pi dhe nanën kamera po pozojnë si pjesht, sinkronizum nuk po lypdhun, po ju qërpun sa he që shkrun, me freestyle shpetum ju jet produkt për një album, t'jap një asyje me babun pagun afsit me prute, unë ka vlerë komtare qavi unë vini post muzeum, duket vetja fmi se luj me kurva e me fjall, luj me flow bide që t'lujnë ta bojnë trunin ty me dar, ban trunin me dar për balun me sforcimin minimal, ju baj më unë morgun u lu që ky zot është një qët fal djall, jom 23, po me menjen t'i reksi, na ke menje me bolekun ti e ke menjen të seksi, ti s'ke dita sa pëtë kur jom kon pron të repi, e kisha lanë se ke një fliq, po e du si barin stresi. Ja. Aj. Yeah. Okay. Aj. Fudan bit me 180 në orë, stili jemi pa besu shumë si filma vizatimor. Na për rrugë 7-24 orë, si Ivanit më shumë i shala si mbindor. Ju s'keni dimensionin në shëbotën në për tyne teoria fijeve të për i thërë për me në këtyne mora repin dorë si tuk dikon si ku një kota thyme. Ta sham back to the future mi dha një arën për tryme. I për lymë dhe tjetës dalin na për tym. Nuk shit na killer G-pin pas bësi trim. Jo hapi vëshin kon kry usheni më shnit në ty mi qetë si në krok të enë si kërpat ko bot tym. Kom shumë themel për grada që stalon me ma bot tym. Mas gojnë s'luto me qëse shtohet barutin në frym turni Will West. Ka që ton bot të këvëshfyn më kësh parë me bëllek po kur nuk e visa nuk fyn gjite mishkë pupo si me pas diare. Unë për faqe futu tirëm sin ka dare kolek mi shumë i du pon s'këllton ka me re. Me hipertenzës me gjut albani me te a go damn. S'ka faqe se m'japin fan për këtë rasi vjet me ta. Ju kveri u korean unë kompromisi nuk e njo e gon qiti nuk e kam. Për rap s'ke qan flet jom si pasta italian. Soldati nasa mesi si për malet e veresti pifie mo qali u meti talli kishe me ta metin duke t'ishen me ta shkreti po gjunat ja fusin veti ta repera vë strum. Fusin kishat mu e sexy dhe vi efekti wow how can you be this awesome? How can you be this awesome? Yeah. Damn. Yeah. Yeah. Ay. Maj miri këti hip-hopi, kur se m'ka një vogli, këto rrug të egra gjungël, po ju visi mogli, syni i ciklopit, mrekulli e zotit, bjen entropi shoki. Vazhet vare faraoni e kom trunin piramid s'mun mi ledzu këto hieroglife shkruj veç vepra historike nuk bëj pjesë në prototipe talenti iceberg veç me maje kurva pishet dashni platonike ndikoj dhe në lagësi fizike kjo është lindja e një bishe vdekja e një djali i shet si kori një kishe një uj kiram prej një mali kjo loj pa mu flen gjum si saj ku pa fatali nu shet trunin në hyni thërëm gënë si kanibali ja visi Hannibali legend si kur Garibaldi rrit si lulje mes asfaltit
Inspirim bi për matnaltit Inspirim bi për matnaltit Nëse do me fol për mu Do drejtohesh në mentatit Dën Ky emision sponsorizohet nga KFC Don Cafe 5 Star Fitness Ariana Nila Jewelry Telegrafi Grozillas Lux Real Estate Eco Village Cap Store Pra, jeni këtu me emisionin më të ma bitin, jena midis Tiranën, sheshin në Tereza. Gjia, mund është më na prezatu Gji? Unë jam Nori, jam prej Kuksi, jam 22 vjeç, edhe mirëna me muzikë, me kretë lojet. A ki me na myt bitin hip-hop o Gji? Pa tjetër. Yeah, let's go! Po foli për talent, intelekt, inteligent Shok, ti kom trend, se këshum rriti që ky vend Jo, kam rivet, s'mi kam dhon as 20 cent Ku kam arrit une, nuk është kon aksident S'munesh me fitu, ti me mu, jo n'as një moment Jo, as me forcë, e as me argument Jo, jam i shpejt për kërqit, mos mërë me moment Përfundon të vjellë, me fast rap Unë e kete kalli edhe ty ti marrë Kate man, jo Skepa hala, ti pe meje as një sen Hajde po t'kallzoj, unë e tash Se kush posh për ten Ma orator se gazetart Po shumë rall foli e mbështeti doptin E nuk varem te i forti Jo, që ki bit, mu po m'qet Pi kontrolli me paskon talenti lekun Isha kombe gjet pa coli Na ja vlerësoj muzikën ketve edhe atë në tekst shuzve. Këto me neve njone pi tekst shuzve. Gji, ti më kalzove që për shumë tekst, se sa tekst e ki shumë në këtë? Mund t'kemja gati 20 copë. 20 copa, e për qëfar arsye shumë, a veç për qef? Jo, thjesht për qef, shumë. Marrë do më thonë një det e këngëtarëve të mëdhej, do më thonë, me qenë se jemi fillestar, edhe i shkujmë, do më thonë, me idet atyne. Po, a mund është më najmit neve një bitë që edhe pse... Po, do mundoj, edhe pse o era parë që po interpreton se kjo vish shumë, po, për këna sit më të ma bitit ka me bu. Po. Ata shkujnë Ti s'po di se qa po thu Fjallë të tuja t'u nga tru Erdi baba hypin s'ken Edhe repin me ta msu Kur të mksash me kënu muzik Unë do jem të msu avionin Ti ka ngell matematik E unë jom të dhon leksionin T'meret frymas di qa thu Di fjasom të ti kuptu Bo e shlomsh me vetën tate Me përshbyth të fluturu Hajde luj qyqek Mere haje një byrek Mos bo si kur ke miliona Se me vete s'ke as brek Mos unë bor ke vip pa tjerë Vetën tate kish po nxjerë Si plas shumë ati për ty Se nuk meret me peder Tirana City, pra Pra, jena halo këtu në qytetin e Tiranës ku befasiat nuk kam fund. Jena këtu me ne artisti, ko 14 vjetë, Gjia. Urap. A mund është me na prezentu Gji për ata që s'njojnë? Jam Renzi, 14 vjeç, vin nga Lura edhe jam raper. Je raper, je. E që so vjetë Gji merresh me muzikë 14 vjetë, që so vjetë? Që 3 vjetë. Që 3 vjetë, do më thonë kër i ki pas 11 vjetë ki fillu mu marrë me muzikë. Qa janë konë hopat e tu të parë si muzikant? Kom nis me qunat në lagje, me naj freestyle të vogël, masanej në studio. E ku e ki vërejt që ki talent? Ku shkosha në studio, çdo kosh po më pëlqejet e shumë. Po, kur shkesh në studio i pëlqesh atë në tjerë, va? E tona tekstin e parë që ki shuat, kujtohet na i pjesë e tekstit parë? Valla kom shkruar shumë, teksti parë nuk më kujtohet. Nuk i kujtohet. Gjia, une kom një që ti myt këtë vitat, na te kena pru 2 bita, a ki me na myt? Po bro, pa tjetër. Qfar mesazh i ki për ata raperat që i kanë ka 14 vjetë që alos pëdina me hi, a mos me hi? Kur mos nolën edhe mi ndje kontrat e tyna. Je.
Myt ma bitin me artinin freestyle për qef unë e ta myti bitin ti shtiket me një thes e grykën unë e ja lidhi futem studio kom një ves për një orën ta bëj hitin gjithë thalti jam pres për shdo koka një fishek i gjyke tek e tek ta biqa i mullën lek ke me pa shumë shpet ko me pushtu unë këtë rek kishin vepra sa kan lofes do t'i shate 1.000 let biqat vogël shpalli gjendje alarmi erdi Renzi kom forse një tsunami Purve vogël pusho më stan gjizonin unë rezikaj rrëth botës si Magellani King of the street oset me ri i natës Preken familje del plumi pe patlakës Punoj fort zdu me ja paloti nonës Arri sukses jash për mblejun mundin babës Leta me hy vështir me met rritin valës Se tu pëlqy kujti ja që jam a halës A keni verpa me lafi trapina qavët Brr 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 Shofej hodësh pullat t'i po qeni gangsta ju fmi pini Bravo nga noqe preke familje o blesh Tu prek shpirtin t'i po që ke kushët angli I përshëndes jo me loqe E kërë në për bagoshe unë kom vepër jo lofesh t'i kalla shati Të shtuj au noqe Me po me hindre bur pëj me pi i loqe Bitin të i da mës King of the street pa lofe Lofe vesh lofe pitat s'vresh mikro për ma shpine Po shoshe po para ftyre po koshe mesazhin Ta dhash brerin zi qur me patloke Hajdi kejt me ren Nuk po haderri dhe gjok bre Ma e provin e qut Valen do këty jef t'i trus është problem poj me dhe lut Jena shpen e artë tut Artë tut Brr brr Artë tut Jena shpen e artë tut Përshëndetje KFC-a A bon një bucket me crispy strip Nuk jena qa shumë për pimorin veç për trip Edhe 2 hamburgera me extra cheese Se si kom për veti për për ata qpis Jo, jera në qytetin e Tiranës, emisioni më të ma bitin. Qysh jera kon t'u kalu me makin, gjamat ishin qelur e ndim dikon të repovat, gjia. E kena që një befasi, e kena një gjitë, t'u kalu me kera kena një të repovat. Gjia, mund është më nga prezentu gjia. Unë jam Elo Islami, jam 17 vjeqe dhe kom marrë në emision me ta mytë krejt. Me mytë bitit? Normale. 17 vjeqe, që sa mirë është me muzikë gjia? Unë kom 3 vjetë gjys të morë profesional me muzikë, po alo si kom lancu projekte se që ashtu du të me prit kohën kur po vjen. Po, me prit momentin e caktum. Po, bravo, gji. A ki... Me prit më të ma bitin. Kanë me prit gji? Më të ma bitin, bro. Gjia, unë e di që ki me na i mytë bitat, po para se mi mytë bitat, apo më ka të zonë reperat në Shqipëri, a kanë bashkëpunim me zveti? Shumica po tash si dihet normal e një kallinat me një tjetër, pse ka ecë ma shumë, pse ka ecë ma pak edhe sene personale, po kryesisht mirë kanë ecë. Po e ti në që ato studi që e shku kur ta kanë i që apo knu që pa, se që kanë menu, që kanë thonë? Kanë thonë mirë je, po tash mirë më kanë prit. S'muj me thonë gjotë që... Tash edhe më varët për te sa po nëngji? Normal, se unë e kom punu për veti për me mri dikua dhe që ato jam të bo alo. Ky ka 17 vjetë, ka 17 minuta në ditë më shu për 2 vjetë maj forti, a që ashtu? Normal o gjik. Pa humë burko, pilojnë fjallë vesh DJ Drop That Beat. Brrra. Back to back in the hood, bashk mi distursit Lagja 17 nuk mën hyn të li fartuci me dhe t'kese në marsup të qarkullune për qytet Fëllë që sa po dënë t'vit mush i unë direkt I kom qunat në Angli t'u paket tu jem pa e sap Pa unë t'u prej, t'u e futën bankomat Halo jom me strukve me klik t'u patrullu Gjysa t'u pëpore, gjysa jon t'u paket tu Hajde knaj ka na, t'prisi me najn mili Nane motor me na s'ka kili mili Babën mes Angli e do po pa unë me rop shpije Srina na në hi rrugve naki si pa shpije Rajt po kjana li, i kom kushot vesh unë zi Bën nga bim fëllin një fjall, që ja va me gjithë shpi Kalzëm se po dridhen tipat, sa na shofin sy Ti në mrojnë bal budal s'foli, po veç kry Bash prej pukek, për kuk si qok dolana Bulqize e di bre që dytë si bon më nona Këta si ngati as me dole, prej progu Lidhin 2-3 rima menojnë si jon Ka pokun leva mand, kisha hedhe dru për dimër Kisha po, tisha kon, baba jot, kisha lon Gjo me bo, këta po tutën kur shofin hije në vet Ftyr ëngjëllush, prej tyne s'ki qa pret Ti emrin që e ki as vet Si ja di kuptimin qatë bin që e ki mra Pas i shoqata e gejimit
E ki zonin si me t'pas por dhe n'fyt Kisha bo n'rap ti Kur qorë si lën syt Ti Maradona rapit Mo be pa shalojt S'krahasuen legjendat me ty li fart këshojt E hop, fisap n'zirë Ty Maradon edhe aplikacioni tall leshta e kupton Kërpo Check it Kërpo Pini të full Njerë që s'ka në shkoll kur t'ja nisin me full Veç me t'i lodh Ndodh hardcore të nën rrudha nuk po koll Kisha mu shpen i shkoll edhe si sha mujt mu lodh Na, alien mode on Veç fol ti qa po dën Zdu me dit ka shkën Zdu me dit qa bën Qa shumë kri me sa kom do tipa si kan vjet Me ja unez një qiri mullu te mi e t'jel met Ishallah zu t'i pjushev se njerëzia që fin vët Veç si ki dhip ki mojt famën top form Sor se jene san ftyrën si bur gentleman Fol për ky që cepe rrugët ti si kipo pas të prim Shoqe ti jëm trip vip klip drit pik Spërzina me vipa as me fond sa publik Thuje nisen budalik Nes me n'bo është famos Thuje nisen me men Besom nuk i më full Qështu truni ju ka shku Njerëzia e kan mrap Se njofi nortin dhe veprën Po veç bëthe një kalash Tan ditën ngre një talash Veç po ani ka shtos Lop njeri avash Ti përzije ju këthen tas Klas njeri me klas vras Veç art po vras Qas prima kryet qas plos I noti ju plos Sa are po ju ni Hap shu alergji Njerës papi truni ju Për fam ju shkel sa puni Unë e filli ka qen mancum Se ju nonën tuit Boj be me him bif më mu Tek e tek Kosh ju gju Tek e tek Kosh ju gju Yeah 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 Check it Elo Yeah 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 Kthena në old school me kaldu se qka o repi Ty li far njeri Për njëj të thonjë mreti E bëj special për që shpirë Tu mu koll qdo që liz Pro dhe rimas muj mu nol Si me mpa futën priz kriz Repi karo në kriz Me 2 dhipa 100 euro Bën muzik se t'lojnë shpis Jom t'u servu art Zdo fjall që jom t'u gjyt Do ti t'pa do t'irën për men vetum për mu Jom t'u vujt Qatër kur kom dal për nonës tem Jom kon t'u knu Se lavdroj vetin tjirë M'lavdrojnë mu Mun është me m'thon ba blok Se t'lo pa men kuk Tim gjëm shef, po në që tjerve zdo mu do Kun e s'kom nevoj për kur Shë me pëlqy dikush Rimat mija jo në zeta Si mi pal shu në prush Me t'kallzu qa muj me bo Ma mirë lesis bo se kur t'ja nisi s'di mu nol Thu bob jo Tu e përdhu nuk e sen Si me pos bicin tem Gjdo lej biti që m'vjen Në varja boj një ven I kom poti pa ca vlen Bojnë muzik për klap Ju pëshur shantru Kini pos lek jo fat Isha kon baba jo tas bonjo S'lo me knu S'kisha bo ty Po ma mirë për di mërdru Unë e prej ma hole Marrë gjithë respekt Që kjo për mu vlen Ti s'ki respektoj insekt Unë jom rrit me zbura Që ato jom pjek ma shpet Ti e rrit me fmi Halo dhi është shëm brek Ti as kër kur s'punën brek Se s'delën rrug për jet Unë e gjithë kom hek Pyti për mi kret Vetëm kom linde Vetëm kom me tek S'muj mi besu kërkuj Se se cili këqy me tek Ketë sfida o kjo jet Tek e tek du mi kalu S'ma për vërtirësi Se s'mujnë me m'gjërzu Kërpo And we go like this. Ky emision sponsorizohet nga KFC Don Cafe 5 Star Fitness Ariana Nila Jewelry Telegrafi Grozillas Lux Real Estate Eco Village Pra, jeni me emisionin më të ma bitin, jena midis Tiranës, jena orë të logja e Durrësit, kena me prezentu një G. Yo, Gjia, what up? Jena logjën e Durrësit, Gjia, mund është më na u prezentu? Okej, këtu jena në rrugë Durrësit, unë jom Kristi, Koja, shkurt gjithë në trasin, Koja, jeni këtu me Kojen, midis Tiranës, rrugën e Durrësit. Gjia, mund është më ka dhu që sa vjetë merresh me muzikë? Me muzikë kam që 6 vjetë që merrem. Që 6 vjetë? 6 vjetë. A, që 6 vjetë kur i ki pasë? E sa vjetë që i ki tash? Tash jem 25. Do më thonë, so pi bjen se me matematikë dëshë këm pas trashdi heq pi bjen ko që shumë vjetë e Gjia. A ka këtu rapera tjerë ma hallë? Dhe i tanim këtë lloj lagje, jo. Nuk ka. Asnjë. E rapera në Tiranë për shembull shumë përgjithësi rapera 3, a ka? Sigurisht që ka. Po. Gjia, a mund është më ka dzu, a të ka përkrah dikush pi raperave në Tiranë?
Asnjë. I reperave kështu të mëvaj? Asnjë, zero. Asnjë. E sa kong i ki, sa kong i ki në YouTube, a ki naj kong? Në YouTube thjesht më ka hedhi shok, duke promovu i freestyle tim, kaq. Veç ka shko, po. A dim pak shyrë që kanë e ki ma icë? Më? Në blues, kanë e ki? Kanë e ki sigurisht Tupakun. Tupakun, je. Old school Tupaki, DJ, kena pun me ty, drop that beat, Aha. Yeah. This is Skoja, man. Risk, po më thu artist, lufta ka nis, barkim nërmandis. 5 vjet betej, fika dhe nis, që ke vesh gjins, hip-hop pikimist, helmet nazist, poetic justice, hapsira midis, gara shpecis, fol me qetësi, kjo pa gjumësi, ndryshe lëviz, s'jon për mjekësi, farmaci full, tramadoli, për sos më ri, po ikën disi. Vendos më ri, truni është fix, frika vetmis, ark boshatis, s'ka njo huri, zakoni rinis, Frenchin kiss, bebe pis, Tirana si Memphis, frymzimin tim ja kushtoj përëndis. This is bazat si guva, albumi është fullman, fansat bërtasin, e koje what's new man. 6 me që kam grushtat e ftot të shkjo lufta, borgjezët me kulla, po t'var frit ke luga, për ca oqean, për tjerët është gjungla, kritika nuk dulla, shkretira me duna, në familje stop dhuna, trego qa ke mësuar nga shkollat e kjeta dhe rruga, nëse je mumja, përdor parashulta, rini aventura, to tekse i shkryta, po kohën se huma, besova ke jena dhe huta, menimi harruar, si fluska i shtuka, syt ka e ardhme, unë di se qfar dua, mos pyet se si u realizua, vështroni o juda, durimin si Buda, u kompletuam, po ju man, duke shpresuar, this is, aha, okej, gjithmon ju habis, pare pjuma, s'ka kompromis, veç buni selfie, tym kanabis, respekt e ka vjetrit, koleksionist, motherfucker hustle, you are a snitch, look, you look like a bitch. Tirana City, Shumë pozitive to tekse në pritje, s'po shof lëvizje, muzika në rritje, si investimet biokimike, fuck you kredi, veç mas kam jep zgjidhje, n'qofse e dije, s'kishe pse flisje, snitchi është n'hije, fuck respektive, i funit në renditje, maskota ka lidhje me ite top liste, sorry ja shqitje, apra unë pozdite, tipike, qudite, takije, zbavitje, 3 dite, 3 net, eci e binte, tipike, Figaro magjike, oh, now, back in town, si peshka sheni rallë në thëtësi to që anë, rruga e lirë këto pesh shopping kra, armish krusty krab, as njonit s'ja ma, jon plot me sirena, du një popin vërdalc, na loja si qast, Broadway live, gjithmon kom sukses, pra ne jo mi gjatë, kultur shumë mpret, fjallorim ka majtje, mason njart, Upper West Side, duke po sul me special ushtarak, galeri art, piktura tankant, production pirat, si tërktar venecian, nishu korsikan, sardeljet në radh, i kom panoram, si deli telegraf, paru dhe san, shumë criminal mind, Vinga marë si baby, what you say is jam miqmen me thjesht talenin, kë planetin, kë talentit, kena shtetin, mas ka terdhen duhet pres është freeze ngec, se kë rapi është supremi baby, no sleep, Joe go crazy, go list, boom amazing, tell me si këtë text i notice, fuck you bitch, save me, thot pacienti graviteti, very happy, ishte 21 daddy, masterpiece, me pëlqedi bloody Mary, si kur men pi, nah, supersonic, nuk dhja besoni, I'm muscle homies, kur tjerët mësonin, complete misioni, life, school, s'falëm se kontin, revolucioni, i këti hip-hopit, unë autor, i vogël toksori, te për e thjesht, si loj futbolli, nëse humbet, del jash kontrolli, kartoni kuq, ups bona golin, Çfarë performancë interesante, në emën që premton shumë monin me emnin e gjisë, monin me mi shkru gjisë më nere, producenta, beatmakera, studio, mi shru gjisë e pove qfarë
performance, Tirana City. Pra, që ka shpi emisionit më të ma bitin qytetin e Tiranës, i kena thy kejt kufit, s'ka për neve kufi, ku ka talent, na janë aty, çdo mahall, çdo shtëpi. Mos harrojmë faleminderu kejt sponsorat që na kanë përkrahur, na kanë ndihmuar me realizu këtë super emision. Mos harrojmë faleminderu kejt ata që po na çojnë video, po na shohin, po interesojnë për me marr pjesë. Qysh me marr pjesë? E këshirë një epizodën e parë e më në vesh. Nëse si del bëllë, e këshirë një epizodën e dytë e më në vesh. Mirë mi hik ketëra në epizodë edhe një herë, edhe me po çfarë talenta kena na. Pej Tiranës, pej kryeqytetit shqiptarëve, me një kom krysh ju uroj një mbrëmje të këndshme.